Hello, France. Jakujemi edhe sot me të 19-tin, është dhe videoja jo krejt e para fundit, i kemi edhe dy video të tjera. Edhe jemi sot këtu në për shtëpi, nuk është koha e keqe, është temi kështu pak me vrancira, por edhe me dielli dhe kaltërsin për shohim. Kështu që të shohim se çfarë do të kemi sot, nuk kam diçka me rëndësi çfarë shumë. Të shohim, do shta del do një gjë dhe pastaj ju tregoj. Dhe kështu prapo e kalujem edhe këtu ditë e fundit të Vlogidays September, të mësoj për këtë videove. Dhe kështu. Po shikoj televizor, e tjera, e tjera. Shihemi! Shikoni se ku ka him brenda një flutër, një flutër kështu sa e bukur. Këto janë flutrat e natës që fluturojnë pas dritës dhe ka him brenda në sop. Shikoni se sa e bukur, çfarë ngjyrë interesante. Kemi lart një tregu dhe një herë kohën se si është dhe të shohim a kemi me dalë, është ka finira pakës të ndoshta nuk dalim sot. Shiko, se si është me re, pak ira po frynë, por ngrotë ndoshta. Nise. Se tani po du mi u prezentu sot një dy lloj çajash kështu të tamam tani kur të vjen vjeshta dhe koha ftofet, janë dy lloj çaja të cilët pihen edhe janë të ngrohta, dikush i pin edhe sa për do të thonë kjo është green tea me limon, do të thonë kështu, do të thonë green tea dhe limon, edhe është një çaj edhe për dobësim, po edhe gjatë vjeshtës tani edhe dimrit kur është shumë ftoft edhe për mundësi, këto do të thonë e preferojnë shumë këtë çaj për me pi, edhe është një ndër çajat e mirë, do të thonë. Kurse kjo tjetra këtu është kamomile, kamile dhe frençel, do të thonë të dyjat janë së bashku të përziera këtu. Dhe frençel, do të thonë natyral, çer, edhe është shumë e mirë, do të thonë këtu tamam për dimre, tamam për vjeshtë, tani kur fillon koha muftove dhe fyti, kur dhe, kështë që për gripa të ndryshme, për influenca të ndryshme, është kjo shumë e mirë dhe shumë, do të thonë, kamomila edhe për me për gjumë edhe për gjitha tjera. Do të thonë janë këto dy lloje çaja kështu të mira, green tea, limon edhe kamile frençel me për vjeshtës tani. Edhe prezentimi i dy çajave të tjerë, njëra është kamomila, do me thonë kjo vetëm kamomila, jo ishte kamomil me frençel, tjetra që prezentun kështë kjo vetëm një kamomile thjesht, tamam për gjumë, për stres, për të gjitha të mira, do me thonë, kurse këto janë të thjeshta, do në shiko, këto i kanë këto të thjeshta, kështu të, nuk kanë do një letër, apo do me thonë kamomile thjesht, e vendosë aty dhe e qetë në ujë dhe ka që thjesht. Kurse kjo tjetra ne e thirim nana, kurse këtu për ju me ju prezentu është mint, do me thonë herbal tea, edhe kjo është e mirë shumë, edhe kjo për gjumë dhe për stres, për të dyja të jenë të marë për barkë, do me thonë për borku nëse të dhe e gjitha të tjera të jenë të mira, edhe kjo është në kuti e thjesht, do me thonë një të dyjat janë thjeshta kështu, atë mi vendos, do të thonë mundeni pa sheqer vetëm me hani, edhe mi pi kështu tamam të mira këto dy çaja të tjerë, do të thonë mint edhe kamomila, ajo ishte green tea dhe kamomil me frençel, another, do të thonë këto four tea tam për fall edhe për winter. Nuk e di si kam flokë, po përshkoj deri në Barnature me blej hapa për kokdhimbje, çka po më dhe më krytë sot edhe nuk e di janë shtatori kështu njëherë veshje, pastaj një pjesë si kështu të ishte si djeqi ungra ato edhe sot çka koka, kështu që nuk e di është për shkak kohës, ndrimit të kohës apo jo, vetëm
Ta po më nuk e dija do të mund me gjiru në për qytet, po vesh përshkej dikto, me vjej një paracetamol edhe po këthi. Ja kusht edhe medicina. Të cilën e mora, ishte që të shumë shpejt shkova edhe u ktheva, kështë që po e pi tani një edhe të shtam kalion pa kuka. Kështë që do isha me punu në kompjuter, por në lidhje me atë kalendarin, po diçka s'po më sjell i disponueshëm sot. Pra, një kjo i kemi kalendarin e shtaturit, të më thënë septembra, apo september, dhe ja ku është sot i në 19. Ne kemi Vlogidays deri me 21, nëse 22 e kemi septembra e Koinoks, dhe pastaj është sina e vjeshtën, ujstën vlaft, kurse na kemi të përfëndu me 21, kështu që fall, s'ku dekore kemi me 30, kur do të avendozim edhe kalendarin e Halloweenit, dhe dekoracionin e Halloweenit, kështu që ne kemi today, tomorrow, and next tomorrow, and finish Vlogi Day September me 21. Kështu që, ja ve kemi gjithë këto ditë që i kemi pas me Vlogi Day, kërse sot e kemi me të 19. Vedezim e dritat e dekoracionit për fall, do me thonë, edhe sot, do me thonë, sa ju kam bitë për me pa dekoracionin tim edhe një 2 dit, 3 dit, edhe ata që se kam pa, për ju kalëzëj edhe njerë, si kose, sa bukur po duket kështu. Kemi ardhe dhe diri tek fundi i kësaj video tani, dhe shusaj që pëlqen edhe kjo video. Kam fillu mu argjit edhe me që nuk kemi ndo një aktivitet për gjatë edhe kam shkujtë nësot titullin, më duhet një aktivitet i ri për videot e reja, si të mos tani për tetor, kërsepse për shtator pe krym dhe shihemi në tetor. I kemi nga kam pitrë vetëm edhe 2 ditë diri në fund të kësaj Vlogidej September dhe shpresoj që ju kam pëlqyer dhe jeni mbi të kënaqur. Kështu që kaq ishte edhe për sot. Pra, edhe kjo është ajo. Edhe kjo është e gjitha sot me 19-in. Gjithë ju që i pëlqeni videot e mia, bëni like. No dislike, like. Dhe bëni subscribe për një po të gjitha videot e mia në kanalin tim në Alexander Video. Kështu për kjo ishte e tëra dhe shihemi nesër tomorrow dhe i kemi vetëm edhe 2 ditë na kanë bërë deri me këto video dhe shpresoj që do t'ju pëlqejnë pastaj takohemi me Vlogtober për Halloween dhe të këqyri më muajin e Halloweenit se qka po bëjmë dhe si po kalujem. Do më thonë, where you want to look at Vlogtober 2015, I have 2015 for one month. Vlogtober 2015, you look it. And kaç i kishim dhe shihemi nesër tomorrow.